Rritja e fëmijëve nëpër kulturat botërore. Ndikimi i kulturës japoneze në edukimin e fëmijëve është thelbësor dhe i theksuar. Përmes disiplinës, respektit dhe mësimit të përkushtimit, fëmijët mësojnë vlera që i shoqërojnë gjatë gjithë jetës. Në Afrikë, lojrat tradicionale jo vetëm që argëtojnë fëmijët, por gjithashtu luajnë një rol kyç në zhvillimin e tyre. Ato ndihmojnë në mësimin e bashkëpunimit, kreativitetit dhe aftësive sociale. Sistemet arsimore në vendet skandinave janë të projektuara për të përgatitur nxënësit për jetën. Ata theksojnë lirinë e zgjedhjes dhe përfshirjen praktike, duke ofruar një bazë të fortë për të ardhmen. Në Serbi dhe Evropë, debati mbi prindërimin me dashuri kundrejt disiplinës vazhdon të jetë i zjarrtë. Balancimi i këtyre qasjeve ndihmon në rritjen e fëmijëve të lumtur dhe të përgjegjshëm. Zelanda e Re vlerëson rëndësinë e natyrës dhe aktiviteteve në ambientin e jashtëm për rritjen e fëmijëve. Kontakti me natyrën stimulon zhvillimin fizik dhe emocional të tyre. Në Itali, traditat familjare luajnë një rol të rëndësishëm në mësimin dhe zhvillimin e fëmijëve. Ato jo vetëm që forcojnë lidhjet familjare, por gjithashtu ofrojnë mësime jetësore të pakrahasueshme. Korea e Jugut është një vend ku teknologjia ka një ndikim të thellë në jetën e përditshme, veçanërisht tek fëmijët. Përdorimi i saj i mençur mund të hapë dyert të reja të mësimit. Në Indi, përfshirja e fëmijëve në ceremonitë fetare mëson për respektin dhe vlerat tradicionale. Kjo përfshirje ndihmon në formimin e karakterit të tyre dhe në zhvillimin e një ndjenje të fortë të identitetit. Australi dhe Kanada po shohin një rritje të sistemeve të arsimit në shtëpi. Kjo qasje ofron fleksibilitet dhe mundëson një mësim më personalizuar që mund të jetë më i përshtatshëm për disa fëmijë. Në vendet e Amerikës Latine, qasja kolektiviste ndaj rritjes së fëmijëve thekson rëndësinë e komunitetit. Ky ndikim ndihmon në zhvillimin e një ndjenje të fortë të përkushtimit dhe solidaritetit ndaj të tjerëve. Në Izrael dhe Palestinë, siguria dhe liria janë dy koncepte që formojnë bazën e edukimit të fëmijëve. Prindërit përqendrohen në mësimin e pavarësisë, duke ruajtur njëkohësisht një sens të fortë të sigurisë. Gjyshërit kanë një rol të pazëvendësueshëm në edukimin e fëmijëve në Kinë dhe Rusi. Ata jo vetëm që ofrojnë dashuri dhe mbështetje, por edhe transmetojnë vlera tradicionale dhe kulturale të rëndësishme. Dietat dhe mënyrat e ushqyerjes në rajonet e mesdheut luajnë një rol kyç në zhvillimin e fëmijëve. Ushqimi i shëndetshëm dhe i balancuar ndikon direkt në rritjen dhe zhvillimin e tyre. Në Brazil, sportet dhe aktivitetet fizike janë integrale në jetën e përditshme të fëmijëve. Kjo jo vetëm që ndihmon në zhvillimin fizik, por edhe në atë social dhe emocional. Klima në vendet nordike ndikon thelbësisht në llojet e aktiviteteve dhe lojrave që fëmijët përzgjedhin. Kushtet e ftohta dhe dëbora e bëjnë natyrën një fushë loje ideale dhe kreative për ta. Mësimi i gjuhëve të huaja për fëmijët në Bashkimin Evropian është një urë lidhëse me botën. Ky proces hap horizonte të reja dhe ndihmon në kultivimin e tolerancës dhe kureshtjes. Traditat e festave në Meksik janë një mozaik i ngjyrave dhe emocioneve, ku fëmijët mësojnë rëndësinë e bashkimit familjar dhe shprehjes së dashurisë përmes festimeve dhe ritualeve. Përshtatja e metodave të edukimit për fëmijët e emigrantëve kërkon një qasje të ndjeshme dhe të hapur. Kjo ndihmon në ruajtjen e identitetit kulturor, ndërsa lejon integrimin efektiv në shoqëri. Literatura dhe përallat në Gjermani luajnë një rol kyç në formimin e karakterit të fëmijëve. Ato jo vetëm që zgjojnë imagjinatën, por edhe mësojnë vlerat e mirësisë dhe drejtësisë. Në Francë dhe Belgjikë, qasjet ndaj përgjegjësisë dhe punës së fëmijëve në shtëpi theksojnë rëndësinë e pavarësisë. Kjo mësimdhënie i përgatit ata për jetën, duke i mësuar të jenë të vetëmjaftueshëm.